nas ministra e culturës do të zëtë qumi, të ndëruar akademik, profesor, studiues, antar të këshillit shkencor të bibliotekës kontari, ndëruar zoti Plasari, të ndëruar përfajsuat të stafit të bibliotekës kontare, të ndëruar gazetar të kulturës dhe përfajsuat të medias, Leoni t'ju uroj mirë se ardhjen në bibliotekën kontare, në momentet, le themi, më të bukura të saj, si që janë krëntimet e 95 vjetorit të themelimit. Duke e kuptuar që nuk mund t'i kushtohej 95 vjetori vetëm një ditë e kremtuse, ne vendosëm që në fillim të vitit, bashkë me këshillin shkencor dhe stafin, duke i hapur shumë pun vetës, por dhe duke i dhën vetës shumë kënaqësi, që kremtimet e 95 vjetorit të bëheshin të shtrira gjatë gjithë vitit, për të dhënë mundësi bibliotekës të bënte më të dukshme thesaret e saj. Prania juaj sot është një nderimi veçantë që i bashkohet nderimit që kjo ekspozitë me emrin simbolik Biblioteka e Bibliotekave kërkon t'i bëj bibliotekave private apo kolektive që me një histori të çudë në Çip Albanit që vjen nga Turqia, të një biblioteke të Ali Regjës nga Kosova dhe të bibliotekës së profesor Alex Budës, dhuruar para pak kohësh në bibliotekën kombëtare. Sigurisht këtë kynderim që ju na bëni sot, them se ndriçohet akoma më shumë kur në kontekstin e kësaj trashëgimie të çmuar, e cila në një farë mënyre i është besuar bibliotekës kombëtare për të përkujdesur, ju i besoni bibliotekës kombëtare të përkujdeset edhe për mesharin anastatik të Gjon Buzukut, i sjell në një vizitë kretë të veçantë dhe historike nga Papa Francesku, që nga kopja e parë teknologjike të cilën do të keni mundësinë të vizitoni këtu, tek studimi kritik i profesor Çabejt në 68-ën, mbrim tek një kopje, do të thoja, e përsosur digitale, që tashmë do të ketë mundësinë çdo lexues dhe përdorues i bibliotekës kombëtare ta shqyrtoj. Më ka mbetur në mend rrëfimi i zonjës Çabej, Brikena Çabej, të bijës studiusit madh, i cili në vitin 68 ndërmori botimin kritik të veprës, kur fliste për stërmundimin e të atit të saj, por dhe të studiusve dhe gjutarve të tjerë që bashkëpunonin më të, si që shrasti i profesor Majerdomit apo Zamputit, mbi riprodhimin e lothshëm. Sharin, unë dje një emërtim interesant, gati emërtim pune, por që ishe shumë i bukur. Filloj të quaj ku do të vendosim me shakë të bibliotekës kombëtare, ju falenderoj për zemërsisht. Dhe në më qëtë. Zotë Zëvëns Ministri Kulturës, profesor akademik, dëruar punonjës të bibliotekës kombëtare, më së pari dëshiroj edhe unë të bashkoj urimin tim me të gjithë atyre që kanë ofruar dhe vlerësuar 95 vjetorin e bibliotekës kombëtare. Të shpreh një vlerësim dhe mirënjohje personale dhe institucionale për gjithë drejtuesit, menaxhuesit, pasurusit, por edhe punonjësit dhe asistentët e bibliotekës kombëtare, kësaj qendre e cila në çdo rrethan dhe në çdo kohë ka rrezatuar dëshirën për dijen dhe shkencën. Pra të gjithë këtë plejadë njerëzish, të cilët kanë bërë të mundur që të mos harrohet, të mos lihet me një anë, pra si në çast libri, shkenca, dituria, të thotë përparimi. Dhe unë pikërisht sot në këtë ditë, apo në këto përkujtime të 95 vjetorit të këtij rrugëtimi, dëshiroj që të uroj dhe unë. Dhe njëkohësisht të vlerësoj edhe iniciativën tuaj personale dhe gjithë stafit bibliotekës kombëtare dhe profesorëve që nxiten organizimin e aktiviteteve të ndryshme për të sjellë vëmendjen e shoqërisë se sa e rëndësishme është jo vetëm memoria, por memoria përmes diturisë, përmes shkencës, përmes hulumtimeve dhe përmes kontributeve shkencore. Natyrisht që ka një moment veçantë prezenca e presidentit të Republikës sot, e cili lidhet me një premtim të bërë një vit më parë me Prishtinën e kaluara, kur kopja e mesharit të Gjon Buzukut i sjell si dhuratë për shqiptarët nga Papa Franceskut, u ekspozua në ambientet e presidencës së Republikës dhe u vizitua nga mijëra qytetarë. Dhe së bashku me drejtoreshën vendosim që
vendi më i përshtatshëm, më i vlefshëm dhe i duri për të ruajtur dhe për të studiuar është biblioteka kombëtare, cila nderohet nga prania e Mesharit, sjell nga Papa Francesku, por nga ana tjetër dhe vendi më i përshtatshëm dhe më i gjetur i vetë Mesharit është biblioteka kombëtare e Shqipërisë. Ndaj sot neve mbajmë një premtim duke e prezantuar dhe duke e vendosur këtë dhuratë të Papa Franciskut për Shqipërinë e shqiptarët në këtë vend më së përshtatshëm dhe më së të merituar, duke besuar plotësisht në punën e mëtejshme të akademikëve, profesorëve, studiuesve shqiptar për të vijuar dhe për të çuar më tej atë bazë dhe punë të shkëlqyer që nisi, siç e përmendët ju, gjyhtari i famshëm shqiptar Çabej. Por do dëshiroja të nënvizoja dhe 2-3 mesazhe që i gjykoj që ky meshar me apo ky libër me këtë emër kaq domethënës sjell për ne shqiptarët. Së pari dëshiroj të jem shumë i qartë, këtu është një dhuratë e presidentit, këtu është një dhuratë e Bujar Nishanit, këtu është dhuratë e Papa Franciskut për Shqipërinë e shqiptarët. Së dyti, sjellja e Papa Franciskut në reflektimin tim tregon rrugtimin edhe rezistencën dhe mbijetesën e gjatë që ky libër i parë në gjuhën shqipe i shkruar nga një murg katolik i Gegnis. Më pas përmes një pune të një tras literimi të shkëlqyer dhe të përkohur të gjyhtarit Çabej, e ka kthyer besoj sot në një vepër të mirë fillt bibliofilike, e cila do t'i shërbej jo vetëm synimit dhe objektivave të bibliotekës kombëtare, por edhe punës kërkimore shkencore. Dua dhe një mesazh tjetër të nënvizoj, cili ka të bëjë me një previsareve të çmuara që neve me drejtë mburemi si komb edhe si shoqëri atë të harmonisë edhe të bashkëtesës fetare. Jo më kot simbolika e rrugtimit shekullor të këtij libri me këtë emër kaq simbolik siç e përmenda, pra të Mesharit nga Buzuku tek përkujdesja në Vatikan, tek sjellja në udhtimin apostolik të Papa Franciskut në Shqipëri, të atij kontributit të shkëlqyer të një përkthyesi dhe një gjuhëtari musliman të Toskërisë si Çabej. Pra e simbolizon plotësisht këto parime dhe këto vlera të harmonisë dhe bashkëjetesës edhe asaj fetare e cila ashtu si ky meshar që i rezistoi furtunave shekullore edhe besimi jo vetëm tek i plotfuqishmi që pa dyshim është i pazëvendësueshëm, por dhe besimi tek dia, tek përparimi i rezistoi kohrave shumë të vështira në Shqipëri. Dhe besoj që me këtë libër, me këtë meshar ne gjejmë një qetësi shpirtërore dhe krenari kombëtare të gjithëve. Prandaj uroj takzoni dhe njëkohësisht bibliotekës kombëtare punë më dinamike. Besoj që shumica e jo vetëm e frekuentuesve, por posaçërisht e pedagogëve dhe akademikëve tan do të flasin dhe do të përcjellin më shumë rëndësinë e madhe që ka ballafaqimi me sfidat e kohës, posaçërisht me sfidat që ka sjell modernizimi dhe përparimi me shpejtësi teknologjisë informacionit, i cili është gjithmonë një sfidë e madhe ndaj librit. Por besoj që ne duhet të mendojmë gjithë bashkë me institucionet shtetërore përmes infrastrukturës dhe profesorët akademikët përmes mendjes tyre për ta rikthyer shumë më tepër vëmendjen e gjeneratës së re tek libri dhe tek studimet dhe tek shkrimet. Edhe një herë uroj bibliotekën kombëtare takzoni të Meshar, gëzuar dhe krishtlindjet edhe festat e fundvitit gjithë shqiptarëve. Gëzuar. Me si shikoni ruajtën e gjithë.
sëmundje shumë të mirë me një ornament elegant që më faq pozita shumë bukur që është vitin është në 2000 dhe kemi gjithashtu lima me kombatin në përshë Në të veçanta që Kralj Burakuqi ka pasur vëmendjen, merakun, kujdesjen, pajisin. Tregojnë që ai ja u ka dhuruar këtë libër personave të tjerë, siç është rasti me shumë kombet Kralj Burakuqi ka dhuruar në Moskë. Është një moment i mirëmërisë ka vërë pra brezi të ri, është në Krishtin. Brezi të ri dhe edukimi të tij me librin, në Islam po që kanë I përvim, këtore në gjitarë të Edita Nadon, e Zonja Herbert, që është ereja e Karnavonit.